Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Murrizi, ilaçi më i mirë për zemrën dhe aritmin, do mrekulloheni. Murrizi është një nga bimët më të sigurta dhe më efektive, kur bëhet fjalë për trajtimin e sëmundjeve të sistemit kardiovaskular, dhe kjo vlen edhe për trajtimin e aritmisë. Pjesët shëruese të murrizit janë manaferat e kuqërremt të errët, lulet dhe gjethet e vogla të bardha. Murrizi forcon muskulin e zemrës dhe përmirëson rrjedhjen e lëndëve ushqyese dhe oksigjenin përmes qarkullimit të gjakut në çdo pjesë të trupit. Zgjeron arterjet të cilat çojnë gjak në zemër në mënyrë që të marrë lëndët ushqyese që i duhen për të funksionuar normalisht. Terapia e murrizit duhet të zgjasë të paktën 3 muaj që efektet të ndihen. Përgatitja e ilaçit: 1 kg manafera të murrizit të zhytura në ujë të pastër, pas gjysmore bluani me blender ato, pastaj derdhni përsëri ujë mbi to dhe lërini të qëndrojnë për 24 orët e ardhshme. Gatuajni të nesërmen dhe pasi ujë të vloj, uleni temperaturën e pllakës dhe gatuajini për 30 minuta të tjera. Kulloni lëngun që rezulton dhe lëngun më pas ruajni në frigorifer. Grini edhe njëherë frutat në blender dhe i përzini me ujë që e keni në frigorifer. Ruajni ilaçin në frigorifer dhe shtoni 6-12 lukçaj në ditë, derisa të rregullohet ritmi i zemrës. Mbajtja e zemrës tuaj të shëndetshme mund të jetë sfiduese, por është rëndësishme të kujdeseni për të. Sëmundja e zemrës, e cila është shkaku kryesor i vdekjeve në nivel global për 20 vitet e fundit, tani akoma dhe më shumë njerëz po diagnostikohen me këtë sëmundje, sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Sëmundjet e zemrës tani përfaqëson 16% të vdekjeve totale nga të gjitha shkaqet. Zemra pompon mbi 1 milion litra gjak në vit dhe për shumicën prej nesh rreth 60 deri në 100 herë në minutë. Efektet e zemrës janë të mëdha pasi kemi mbi 40.000 milje e në gjaku. Zemra gjithashtu ka vende të receptorëve për shumë hormone dhe neuropeptide, duke lidhur ngushtë sistemin ton kardiovaskular dhe nervor. Zemra dhe sistemi qarkullimit të gjakut luajnë një rol në çdo funksion fiziologjik të trupit të njeriu. Dieta, lëvizja dhe mënyra jetesës luajnë një rol të rëndësishëm në mbajtjen e zemrave tona të shëndetshme dhe të forta. Ato janë gjithashtu linja e parë mbrojtjes për përmbyrsjen e çdo patologjie që ka lindur. Mjekësia bimore mund të plotësoj këtë qasje për të ushqyer, mbrojtur dhe forcuar zemrën. Kanela për zemrën e shëndetshme. Kanela ndihmon zemrën në disa mënyra. Studime gjatë viteve të fundit kanë zbuluar se një dozë vogël ditore e kanelës ul nivellet e kolesterolit në total, të kolesterolit të keq dhe të trigliceriteve, një lloj i dëmshëm i yndyrës në gjak. Gjithashtu, ul sheqerin në gjak duke mbrojtur nga diabeti, i cili rrit rrezikun e sulmeve në zemër dhe goditjeve në tru. Hudhra. Hudhra është një barishte e shkëlqyeshme për zemrën, mund të ndihmojë për të mbështetur presionin e shëndetshëm të gjakut, si dhe nivellet e lipideve dhe kolesterolit. Hudhra është në dispozicion si shtesë në forma kapsule dhe tinkture. Ju gjithashtu mund ta përfshini sasi medicinale të hudhrës përmes ushqimit, të tilla si pluhur hudhre, vaj i mbushur me hudhër ose karafil të freskët dhe ginger. Ngrënia e kësaj rrënje pikante mund të zvogëlojë rrezikun për presion të lartë të gjakut. Studime të ndryshme kanë treguar se njerëzit që kanë konsumuar më shumë
kanë pasur rrezik më të ulët. Trëndafili. Trëndafili ju ndihmon që të keni një zemër të shëndetshme, si në nivel fizik ashtu edhe në atë energjik. Trëndafilat janë të pasur me antioksidantë, përmbajnë sasi të larta të vitaminës C dhe ndihmojnë në forcimin e kapilarve. Petalet janë ilaç energjik i zemrës, që mund të gjenden si ujë trëndafili ose vaj esencial i trëndafilit. Përveç përdorimit të bimëve të shishme, përpiqeni të përgatisni ushqim në mënyra të shëndetshme. Në vend të pulës dhe peshkut të skuqur thellë, piqeni ato në furrë. Përdorni vaj ulliri për gatim. Gjithashtu mos harroni të përfshini një stërvitje të lehtë në rutinën tuaj ditore. Shenjat për atak në zemër ose çdo problem tjetër me këtë organ shpesh janë timzare ose të pakuptueshme. Ato godasin atëherë kur nuk e pret. Dhe këtu nuk përjashtohen as gratë e reja. Ja cilat janë disa nga simptomat që paralajmërojnë për probleme në zemër. Këmbë dhe gjunjë të ëndura. Ëndja në këmbë mund të shfaqen për një sër arsyesh, dhe këtu nuk përjashtohen as një problem me valvulën e zemrës. Formimi i lëngjeve është një simptom e zakonshme e një problemi në zemër, kur ajo nuk mund të pompojë mjaftueshëm gjak. Para se të friksoheni, duhet të dini që kjo lloj ëndje, ndryshe nga fryrjet e zakonshme, fillon të përkisohet me kalimin e kohës ose të përhapet në trup. Prandaj, nëse arrini në këtë pikë, duhet të dini që duhet të konsultoheni me mjekun. Dhimbje koke. Para se të pini një ilaç për lehtësimin e dhimbjeve të kokës, duhet të dini që ato mund të jenë shenjë paralajmëruese e goditës në tru ose e mpiksjes së gjakut gjithashtu. Vetëm dhimbja e kokës nuk është domosdoshmërisht tregues i problemeve me zemrën, por nëse e përjetoni atë së bashku me simptoma të tjera, si lodhje, marramendje, të fikët ose fillon krejt papritur, mund të paralajmëroj për një problem më serioz. Lodhje. Kjo mund të jetë shenja më e vështirë për të deshifruar, sepse janë 1 milion arsye përse mund të ndiheni të lodhur. Mungesa e gjumit, stresi e të tjerë. Po këtu po flasim për një nivel jo normal të lodhjes. Nëse ndjeni një farë dobësie që e keni ndjerë më parë, vetëm kur keni qenë të sëmur me grip, zemra mund ta ketë vështirë në oksigjenimin e trupit. Dhimbje në stomak. Shumë njerëz mendojnë se problemet me zemrën dihen direkt në gjoks ose në krahun e majt. Në fakt, ajo që shumë nuk e din është se dhimbja mund të përhapet kudo në trup. Kur ndjeni dhimbje thjeshte në stomak, ekziston mundësia që të keni probleme me zemrën, edhe pse dhimbja në stomak mund të jetë edhe shenjë ndonjë gripe ose urthi. Ekspertët të rekomandojnë që të mos e neglizhoni, por të konsultoni me një mjek për të siguruar se nga çfarë vuani. Dobësi të fikt. Dobësia vjen si pasojë rënjes së tensionit të gjakut, por mund të jetë edhe shenjë e një problemi më serioz, një çrregullim i valvulës që nuk lejon rrjedhjen si duhet të gjakut, rrahje të ngadalta ose shumë të shpejta të zemrës, ose një çarje aortës. Të gjitha këto mund të jenë shkaktar të dobësisë dhe të rënjes së fikt. Marramendje. Ashtu si shumica e këtyre simptomave edhe marrja e mendve me raste, nuk është shkak për të shqetësuar. Kjo ndesi mund të vijë si rezultati dehidratimit, lodhjes, ngritja shpejtë të tjerë, por nëse marramendja vazhdon, duhet të konsultoni me një mjek. Nëse problemi është në zemër, mund të ndodhë për shkak të blokimit të një arterie. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!